prej mësimeve të zëtë inzirëm vëzër nga imam Shaabiu është se ilmi ka rrugë, dhe po nuk e mora rrugën e ilmit, nuk më rinë të ilmi. Unë është me mëri dikon tjetër, por të ilmi nuk kem rije. Andaj qka tha imam Shaabiu, tha ilmi i duën digjera, akl me kap dhe adhurim. Shemu kemi intelektual filozof, së të sënë mësojnë feja, dhe kemi i badet gji, po s'kan unë fuqit të më moris fuqishma, po ndërlikimet e shumë ta nuk kanë mundësi me imbajt mena kështu më radhë, kitë këto s'kan mundësi me imbajt fejnë. Nëse përshemë o bezër, me mësu ti një ajet, e duush me gjithë njajshmi, edhe të njajshmi, e hadithin njajshmi, e ku shpjegohet kjo, a ko mundësi marë ndesh, e kështu më radhë, përshemë një meselë, sa për me dit, sa është e nevojshme kjo. Përshemë o bejë mësram ka thamë, aftar el hajim, ai cili el mahjum, përshemë o bejë mësram ka thamë, e ka prish Ramazanin, a i shka ban hijame. E ka prish Ramazan, a i shka ban hijame. Hadithit e ka thamë, sahabja, e kun pa bejë mësram, agjeru shumë të ban hijame, dhe nuk e prish agjerimin. E shto dhe zërë këto meselë, kushin i regullon, e të shpejshen dhe dojtë, që shto gjoha, prishet me hijame, as prishet me hijame. Meselë ko, dhe zërë, ulemat, tojnë duhet mi bashku, po për mi bashku duhet shumë ndërlikime me i bo. Por që më kanë thonë djetarë shumisë dhe me kru. Pse kanë dalë me kru? Kanë thonë se pa tjetër edhe këtë adhith me punu edhe me këtë adhith. Qka me kru? Me krua nëse s'ki nevoj, s'ka zva me bo i gjamë. A më dhe se ba nuk e prish, a gjerim. Kjo vetëm si mesej, nuk imi të folë tani për i gjamë. Andaj ilmi ka dyru. Dhe disa pe fjallë, që abirë, neve nuk i përmendëm të gjitha, kërë kanë veti më më shabirë, që ke mëni këtë ilmi? Ka thonë biterkin i gëtimen. Ka thonë, kërë kanë pitë, që ke mërë këtë ilmi? Ka thonë, duke mosu mërzit, duke mosu gajlos. Këni pa dhe zë dikush, do me mërë ilmi, do me mësu Kur'anit, dhe e banë gajlën e filanit, allanit, dërtin e ati, dërtin e këti, Facebookin, atë mesele, këtë mesele, nuk bëhat kja alim, kur vëzë. Imam Shafi'i ju ka thonë, rahimehullah, me më thonë dikush, shko blej do kep, e haroj një mesele. Një angazhim në një angazhim s'ka mundësi. Andë krejt ato pretendimet, hajde ti, për dit me nejt me hoqëm, të s'ka mundësi, dhe nëse hoqëa jetë pa ilmë, ka zëmë prava, mësani. Andë du të me po dalimi mes muhabetit dhe ligjeratës. Në mujna këtu të tanë ditëm, dhe zërë me ka dzu nasihat. Kështu du të me po, kështu në, ama ilmi ka dalim, dhe zërë, me ka dzu e që shkruun, që kanë lanu le ma, kjo do pun. Andë imam Shaabiu, që ka tha, ilmi në kumëri të musu mërzit për pun të njerëzve. Qa bo njerëzit, nuk nga i dresuhe. Tjetra, dhe bi sabri ke sabri të hamem, dhe me sabrin si sabri plumbit. Disa transmitime, ke sabri të himar, ke si sabri gomari. Dhe, ka thanë, sikur mëngjesi i zëgjve, që dalim mëngjes. Bon, duhet një grumbull me mledh të mjetëve, pastaj me ja dhanë me suksesin Allahu të bareke, vëtë alë.